Alhamdulillah, vlezër të nderuar, një herë një person shkon pranë një pusi uji. Aty shikon dikë që po pinte uji. Ndërkohë devenë e tij e kishte te ngarkuar. I drejtohet i thotë: "Me çfarë ke ngarkuar deven?" Thotë: "Nga një anë kam vendosur ushqimin bashkë me plaçkat e mia. Nga ana tjetër e kam ngarkuar me dhe që barazoj peshën." I thotë: "Po pse nuk e ndan plaçkat e tua me ushqimin dy pjesë, edhe deves ja lehtëson barrën?" Thot, e di që e pas ke mirë, e di që qënë ke njëri i menqur, mos je njëri me pushtet, mos je njëri me post, edhe vazhdoni, thot, mos je ndo një dietar, mos je i parfisi, jo, i thot kjo, unë jam njëri i varfër, s'kam as buk në gojës me ngrënë. Thot, s'ke as buk në gojës, dhe m'vjen e m'jep men mu, disa njerëz, edhe nëse ja jep dikush këshillën, nuk e merë prej ti. Vetëm nëse ky ka post, vetëm nëse ky ka pasuri, vllai nderuar. Ne jemi të urdhëruar për thjeshtësi. Ne duhet ta marrim këshillën aty ku ta gjejm. Ta marrim të mirën aty ku ta gjejm, prej atij personi që na jep. Allahu na boft prej njerëzve që kanë thjeshtësi.